Përshëndetje Berlin, përshëndetje Shqipëri, përshëndetje Tirana! Unë kur ju shoh shpirtra që nuk di ti përshkruaj, aq bukur jemi. Flamuri joni bukur, kombi joni bukur, troje tona. Nuk e di, gjithçka është e mrekullueshme. Atëherë, unë quhem Denis Risto, vi nga Durrësi. Është era e dytë që po flas dhe nuk e di, ndjem jo entuziast, po emocion pafund. Shoh në Tiranë se çfarë po bëhet dhe shoh fëmijë, shoh nëna, shoh familjar që kanë dalë për interesin e vendit, për interesin e kombit, për atë dheun, pa interesa. Atëre, ne çfarë duam? Shqipëri e re! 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 Posa mirë që shqiptarë! Posa mirë që shqiptarë! Posa mirë që shqiptarë! Posa mirë që shqiptarë! Kjo nuk është kauza vetëm e kombit ton. Dëgjoni, gjoja më e bukur që po ndodh, siç shembulli po japim për jo vetëm për Europën, por edhe për botën. Ne jemi ato shqiptarët që kemi vendosur ato politikanët tonë atje me drejtën një antar, një vot. Po. Kryeministri i nderuar vjen dhe zhvillon politikat në bazë të interesave të qytetarëve dhe jo, ky është manipulim. Ne duhet shohim gjërat pak më të detajuara. Nëse flasim për pushtet, do të thotë që ne të kemi vendosur dhe ti duhet të shërbesh. Jo të manipulosh! Jo të bosh! Po ti zotëri, në 12 vite qeverisje. Okej, ti qeke i pastër, ti nuk paske për korupcion. Ju lutem, thjesht duhet shpjegoj, më falni dhe jam i hapur të korrigjoni. Këtu kemi një organigram. Kryeministri, zëvendës kryeministri, ministrat, ku janë? Në burg! Kjo që do të thotë, qeveri e korruptuar. Atëherë ti që duhet bësh? Dorëheqën mërë si burrat, unë e japë dorëheqën kaq maroj.